Përshëndetje miqtë të pasdites, si jemi në transmitim të drejtë për drejtë nga Radiotelevizioni Publik Shqiptar me mua Gerta Gixharin. Do të fillojmë emision e sotëm me një të ftuar, ajo është këngëtare. Në fakt ka qenë shumë e njohur, le të themi dhe shumë aktive para 10 viteve, por një pauzë gjatë, nuk e di se çfarë ka ndodhur me Kieda Budinin, e cila për 10 vite le të themi nuk ishte prezente me muzikën e saj në Shqipëri. Por diçka ka ndodhur në jetën e saj dhe ajo rikthehet sërish në Tiranë, rikthehet me një këngë të re, po si fillim të prezantojmë një herë Kieda Budinin, mirë se erdhe në studio me mua. Përshëndetje, mirë se gjeta. Gerta, gëzojmë që të njoh edhe më vjen mirë që jam këtu sot. Atëherë, vjen me një këngë të re, pas një shkëputje të gjatë në muzikë. E para punës duam të di një herë se ku ke qenë këto kohë. Kam qenë gjithandej, kam udhëtuar shumë dhe kam jetuar 9 vjet në Vjenë, ku atje bëra dhe studimet dhe kjo ka qenë arsye pse unë jam shkëputur nga marketi, por kam qenë non-stop në lidhje me këngën dhe aktrimin në të njëjtën kohë. Por në Vjenë? Në Vjenë, po. Edhe atje kam studuar musical theater, e kam ushtruar shumë pak dhe vendosa që t'i ndaloja gjitha audicionet dhe gjitha punët lidhje me atë, sepse vendosa që të shkojnë drejtimin e aktrimit dhe drejtimin e muzikës pop shqip. Dhe sa po kam nxjerr tre këngë të reja që në fakt 4, e para ka dalë në nëntor të 2023-shit dhe pastaj kam vazhduar që nga vera në gusht dhe deri tani që po vazhdojmë po nxjerrim këngë. Dhe arsyeja pse jam këtu sot është që të promovoj këngën time të re që ka 2 javë që ka dalë, quhet Djali Jem. Okej, unë do doja nga regjia faktikisht ta dëgjojmë këngën për të prezantuar edhe më mirë stilin tënd muzikor. Aha, kjo është një nga këngët pra. Kjo është kënga që doli në nëntor, ndërsa tjetra ka dalë tani quhet Djali Jem. Djali Jem. E kemi regjia këngën Djali Jem. Djali Jem, Djali Jem, nuk ka normal. E Kiedës dhe faktikisht ajo që mbri përshtypje në videoklip ishte naturaliteti yt, pra pa flok të shtuara, pa qenë pik të gjatë, pa këto veshjet ndoshta pak sa Ballkan, domethënë ke sjell një stil tjetër. Dhe një stil guximtar, le ta quajmë kështu, në tregun e sotëm ku dihet që masivisht shesin këto zbukurimet e jashtme, pak sa të tepruara, ndërsa tek ty nuk i pash. Pse ke zgjedhur këtë lloj mënyre? Sepse e kam natyrën vetë që më pëlqen që të qëndroj sa më shumë brenda vetes dhe naturalitetit tim. Edhe sa di më pëlqen ky lloj stili, ndoshta nuk jo se egzagjerimet janë të këqija, po nuk e ndjej veten unë. Ashtu fokusohem shumë te pjesa e konceptit të videos dhe te pjesa e interpretimit sepse mendoj që ajo është më e rëndësishme për një artist se sa dukja. Edhe dukja është një është si një plotësim, nëse e ke, por interpretimi dhe ajo që ofron është shumë e rëndësishme. Djali jem. Kujtja kushton këtë këngë? Pra kush është ky djali jot? Tekstin e ka shkruar vllai im që dhe ka bërë edhe muzikën, sepse ne po punojmë bashkë tani, Albi Budini, edhe kemi vendosur që të bëjmë këtë tematik. Është një tematik që dashuria. Po dashuria, po është edhe pak shumë e common tani ditët e sotme sepse partnerët ndonjëherë nuk shpenzojnë kohë me dashurat e tyre, me gratë e tyre dhe s'vin në shtëpi, thon po vi edhe edhe menduam që ishte diçka fun edhe e lezetshme për ta sjellni një këngë. Është më shumë si komike. Prandaj edhe videoklipin kemi zgjedhur ngjyrat pink, ngjyrat e hapura. Është më shumë si komika, si ide. E kuptoj. Tekstin vllai, më the, orkestrimi, Albi, muzika? Po. Edhe muzikën e ka bërë Albi, dhe masteri është bërë nga Klodian Qafoku. Miksimi, da. E kuptoj. Çfarë pretendon që duhet i marrësh tregut sot? Më thënë, si mendon që do hysh në treg, duke qënë aktive, do rihysh pra leta themi, duke qënë aktive dhe prezente në netët e live-it, apo në një form tjetër, çfarë strategjie ke menduar? Unë për momentin mendoj vetëm që t'jap më të mirën që mundem, t'jap sa më shumë për publikun dhe publiku ta shikoj talentin tim edhe atë që unë jap, atë që unë kam me më shumë pasion dhe bëj gjithë jetën dhe pastaj të ndodhi çfarë të ndodhi, mos si të vej.
Po, edhe live-in përqen shumë normalisht, edhe gjithçka më përqen koncertet, gjitha. Mm-hmm. Dhe duke patur parasysh shkëputjen nga Vjena dhe ardhje në Shqipëri, pra do të thoja që nuk e gjete veten mjaftueshëm të plotësuar në treg atje, në Vjenë? Jo, unë akoma jetoj në Vjenë, unë jam midis Vjenës dhe Shqipëris. A, jeton akoma. Nëse del diçka atje, shkoj atje, kur kam punktu, vi këtu, por Vjena nuk ka koncert për muzikë pop, falë, market për muzikë pop, dhe unë e kam dirë gjithmonë vetën të lidhë me muzikën pop, edhe sidomos me muzikën shqip, sepse unë e nisa këtu dhe unë kam ikur shumë vonë nga Shqipëria, nuk është se i ka që fëmi, kam ikur 24 vjeç, 25 vjeç, unë e kam kaluar këtu periudhe më të bukur e nisa muzikën këtu, atje thjesht kova për të përforcuar më shumë talentet e mi. Edhe për të vazhduar dhe me aktrim, edhe për të mësuar dhe kërcimin, edhe pak më shumë gjërësisht. Dhe mendon si e përfaqësuar mirë atje? Po, kam... Nga pritshmëritë e tua, si është niveli? Në Vjenë kam marrë pjesë në disa gjërat ndryshme, për shumë kam reprezentuar Austrinë me grupin austriak në një kompeticion shumë madhë botëror në Ameriku, aty fitohet 2 medalje për këndim. Fatkisisht nuk i kam fotot me vete, i kam pas gjithmonë Facebook, po shpresojnë ti do mundem ti tregoj këto gjëra, sepse jam shumë krenare për këto gjëra. Edhe pastaj kam luajtur në një show, musical, që ka qenë si me këngët më hite, ka qenë një history musical, po me hite botërore të musicaleve të Broadway. Edhe koncerte, këto gjëra, kam luajtur në një film, në Amerikë, që do dalë së shpejti, s'ka dalë akoma. Aha, dhe ke aktruar? Kam aktruar, kam vetë rolin e një aktore gjermane dhe ka qenë një monolog gjermanisht dhe është një rol që quhet Alina, është rol goxha e rëndësishëm tek ai film me regjisorin Gixharit dhe ai është shqiptar i Amerikës, shumë i talentuar, ka bërë shumë filma të tjerë atje dhe mezi po pres që dalë se kam dëgjuar që premiera do jetë në marsin që vjen. Do të shikojmë edhe si aktore, pra. Ti ke përfunduar studimet e tua? Musical theater dhe këtu në Shqipëri kam mbaruar në Vjenë, po, kam bërë dhe aktrim, theater edhe këngë. Musical, po. Kurse këtu kam studiuar kanto klasike dhe bëra vetëm 2 vjet në Akademinë e Artëve pastaj dhe u shkëputa. Shumë talent, ha? Por që shumë e sfumuar duke, do me thënë duke si kur nuk e ke marketuar mirë vetën. Në të mënyrë. Në shumë aspekte, sepse kur thua kam luajtur një film në Amerikë, koncerte musical në Vjenë, do me thënë, dhe faktikisht kemi dëgjuar shumë pak Kieda, do me thënë, për të gjithë punët e tua. Sepse nuk kam qenë fare prezente në Shqipëri, unë në Shqipëri jam që nga gushti, që jam këtu pothuajse non-stop. Pastaj vitet e tjera kam qenë komplet, s'kam qenë fare këtu. Edhe është normale që... Që të humbas, është tuaj. Por sigurisht nuk kam postuar gjithkohon, gjërat e mia në Instagram. Si kanë qenë 10 vitet e tua në Austri? Ke përjetuar histori të bukura atje, histori dashurie? Kam pasur histori shumë bukura dhe shumë të vështira. Sepse sigurisht të shkosh një vënd që gjuën nuk e di, edhe duhet shkoj edhe në shkollet një të nko dhe presioni që ka qenë tërkohë nga mësuset nga njërëzit, sepse austriak, gjermanët janë shumë, po së mësove gjermanishti nuk mund të rishë këtu, e dunë që t'ja flasësh gjuën e vetë, dhe unë këtë kam pas shumë vështirë, sepse shkolla jonë kishte, isha nga mëgjezin dark, non-stop aty dhe këto i kam pasur vështirësi shumë dhaja. Sa ko të desh që të përshtateshe, do me thënë, sa ko të mori mësimi i gjuhës gjermane? Shumë vite, dhe akoma kam vite për të mësuar, sepse gjermanisht e është vërtet shumë me vështirë. Edhe unë që se kam pasur edhe konë më përpara, më deshe pak më shumë vite. Por, perfekcionova shumë anglishtën, sepse edhe mësusem vokal dhe kisha angleze, dhe kemë punuar shumë bashkë, shoqë. Ke pasur në një histori dashurie, në një austriak?
Nuk besoj se jo. Të gjithë njerëzit besoj që kanë një histori dashurie në jetën e tyre, kështu që unë jam single dhe kjo ka rëndësi tani. Si janë austriakët? Nuk ka të bëjë si janë austriakët, si janë shqiptarët, mu them që çdo njeri varet nga karakteri që kanë ata vetë, sepse edhe ka dhe të huaj që janë njerëz të këshin, ka dhe varet. Sinqerisht varet, nuk ka. A janë vërtet njerëz të ftohtë siç neve i perceptojmë? Janë shumë ndryshe. Ja, këtë janë duat shumë... më bësh pak dallimin, po, po. Më thonë se si janë në mentalitet. Unë s'përshtatem fare një herë me austriakët, as me shoqëri shumë, kam shumë rrethin e vogël. Po varet se nëse janë të miksuar, mund të jenë pak si ne. Nëse janë 100% austriak, nuk e dua. Nuk e don. Nuk përshtatem dos, pse janë vërtet shumë ftohtë. Do në mënyrën e tyre, jo se nuk të duan si njerëz apo... Nuk të përgëdhelin, nuk të përgëdhelin, nuk thon fjalë të bukura, dashurie, nuk të thon të dua. Jo aj shpejt, marrin shumë kohë gjatë. Që, për të thon të dua. Kjo është vlerë e mirë, po. Marrin kohë goxha gjatë. Po pse? Pse janë kaq të ngurtë? Pse mendon? Vjen. Sepse unë mendoj që përgjithsisht në Europë kanë pasur shumë eksperienca më përpara edhe janë nxitohen më pak përpara se të hynë një lidhje përpara se të thonë dikujt të dua më një herë. Madje nuk është shenjë mirë ndonjëherë kur dikush thotë direkt të dua ose direkt do të ketë diçka me ty sepse ti nuk e njeh atë person nga e diti që ti e do dhe ti e pëlqen atë person. Dhe dukesh si i pabesueshëm. Po. Tani, kish të thonë të dua para kohë, kish të presë gjatë, të presë gjatë, se duke si kur së donë. Ajde gje, tani. Por, du të kesh durim. Ashtë më tepër që ju si këngëtar jeni më pasionant, do me thëmë, besoj se kërkoni atë dashurinë e zjartë, apo jo? Jeton do të pa dashurinë e zjartë? Nuk do të thotë gjë, unë si në atërë nuk është se jam më shumë, unë jam më shumë e logjikshme dhe më pëlqejnë ti marrë gjërat gjithmonë shtruar, nuk më pëlqejnë gjërat e shpejta, se nga eksperienca gjërat e shpejta kanë dalë që s'kanë qenë të mira, kështu që më mirë merr kohën tënde dhe shko çfarë vjen pastaj. Atër kur thua që akoma nuk janë vendosur totalisht, midis Shqipërisë dhe Vjenës, kam parasysh ku shko në Vjenë, me kë jeton, si jeton, çfarë bën? Unë në Vjenë jetoj vetëm, kam jetuar gjithmonë vetëm, sepse familjen e kam Shqipëri, i kam gjithë këtu, shqiptar zotet. Edhe ja, por... Po tani... ku shkon atje punon? Jo, për momentin jo, sepse jam përkushtuar muzikës këtu edhe kam lënë çdo ndërmarrje tjetër që kam bërë dhe kam shumë plane për 2024-ën dhe dua të përkushtohem vetëm artit tim. Plane që kanë të bëjnë vetëm me muzikën apo dhe me filmat? Me muzikën dhe me filmat pa tjetër. Nuk duaj që ta lë këtë gjë pas dore. Do me thënë, ke kryuar kontakte me regjizor shqiptar për të qënë pjesë ndë një filmi? Jo, këtu nuk kam kryuar kontakte akoma, por i kam disa plane për disa njërës dhe për ja shtetit bëhet fjallë. Filma? Filma për marketin europian. Më thënë, ideja është sepse ja shteti funksionon me agent, po. Dhe ideja për një aktor është që gjej një agent, më thotë të ndërtoj një portofolio, pastaj gjej një agent dhe të vazhdoj. Se kështu funksionon tani jashtë është shumë vështirë që të shkosh në një audicion pa një agent. Po, e kuptoj. Dhe cila është ajo që të arrumen më shumë zemër, muzika apo filmi? E dua shumë edhe kamerën. Të dyja. Unë këndoj më përpara se të aktroj, okej? Okay? Këndoj që 8 vjeç. Po nuk mund të them, sepse ka shumë këngëtarë dhe aktorë për botë dhe i bëjnë të dyja njëkohësisht, kështu që nuk e ndaj dot. Deri ku mund të arrish me rolin? Deri ku arrin me rolin që merr përsipër? Në të kuptim. Mund të pranosh puthje, mund të pranosh skena, provokuese, erotike? Për momente nuk i pranoj dot, sepse nuk kam bërë coaching akoma për skena intime. Vesha ka. Varet gjithmonë, varet nga produksioni, varet kush e bën, varet, gjithmonë varet, më thënë. Qofse është diçka që është shumë, që s'ja vlen, nuk... Por, ne jemi artistë dhe
nuk është se është diçka e turpshme që të puthesh dikën në një film. Mm-hmm. Është pjesë e rolit tënd dhe nuk je ti po luan dikë tjetër. Që besoj që është një gjë tabu e madhe. Deri aty është okay. Shiko, tabu nuk është, por ndoshta është pagesa ajo që e bën edhe një aktor të marrë përsipër role të tilla deri në intimitet. Dhe për ty nuk e di se si do të ishte nëse do të ofroheshe një shumë e mirë nga një regjisor filmi, një pagesë e mirë? S'kemi shkuar deri aty akoma, do pyes menaxherin tim kur ta kem. Në siguri deri atëherë do kem një menaxher shumë të mirë, një agjent shumë të mirë dhe do janë gjëra që gjithmonë do t'i konsultoj me tjerë dhe me familjen. Mm-hmm. Po, e kuptoj. Me familjen, do pyesësh familjen në këtë rast? Domethënë prindërit? Kur janë gjëra që s'jam e sigurt edhe i pyes. Mm-hmm. Thënë, ato janë gjithmonë në jetën e një artisti, besoj është familja është e para, pastaj vin menaxherët, e vin shoqëria dhe njerëzit e tjerë të që tim, që keti në grup që thonë, shiko se këtu kujdes këtë. Mm-hmm. Por edhe familja do pyetë normal. Aq më pak që unë punoj edhe me vllajën edhe. E kuptoj. Je në atë marrëdhënien ku motra pyet vllajën. Kur kam nevojë për opinion, po. Ne punojmë bashkë. Do të thënë nëse thot vllaj këtë s'duhet ta bësh, nuk e bën. Apo nuk e thot në atë lloj mënyre, sepse nuk kemi atë marrëdhënie që s'dua unë ta bësh këtë gjë. Ka gjithmonë një logjik pse. E kuptoj. Nëse dikush ma shpjegon që pse ti nuk duhet ta bësh këtë gjë, e kuptoj, po dikush e thot s'dua unë se s'dua unë, atëherë këtu ka një problem. Atëherë projektimin tënd e shikoj pra jashtë kufive të Shqipërisë. Në lidhje me filmin, po, sepse ka market më të gjërë, jo se jam e hapur edhe për gjërat këtu. Mm-hmm. Unë kam qëndër në një audicion këtu edhe nuk jam e hapur për çdo lloj gjëje që krijohet, por dëshirën e kam edhe për jashtë, sepse është edhe marketi më i gjërë. E kuptoj. Mirë, do doja një kapela për teje këto momente. Cilën? Po kam të duash ti? Veç Rena. Okej. Okay. Zemrën thë nuk do e mbaj, i kam von dhe vetës faj, i kam von dhe vetës go, ama ti pranoje edhe thoma. Nuk ma ke ditur vlerën thoma, thoma në sy. Edhe aktron, edhe këndon, pra gati je për një musical këtu në Shqipëri, apo jo? Mundet. E dëshiron? Pse jo? Pse jo, por nuk e kam në plan tani, se është një angazhim shumë i madh. Duhet angazhuar një grup shumë i madh për të bërë, duhen fondet, por ku i diet në të ardhmen. Mund të jesh edhe pjesë e një teatri. Në teatrin në operës dhe baletit, për shumë, mund t'jesh pjesë e trupës. Okej, e donë edhe këtë. I dua të gjitha. Të gjitha. Pa tjetër, një artist kërkon gjithmonë të plotësoj atë puzzle-in e ti të formimit për të qëndruar dhe në maj, apo jo? E vërtet është, po. Dhe ti si e mendon vetën, si mund të qëndrosh në maj? Duke punuar shumë se sa tjerët ndoshta, edhe thjesht duke dhënë shpirtin tënë si artist. Dhe e besoj që do të arrij atë gjë, sepse e dua vërtet. E kuptoj. Ta uroj dhe unë. Faleminderit shumë. Me gjithë shpirt, domethënë, suksesin tënd, që me sa kuptoj, domethënë do të kesh një 2024 të suksesshme dhe me shumë angazhime. Faleminderit që ishe në studio me mua. Faleminderit edhe shumë Gerta Gixharit. Miqtë dashur, kemi publicitet dhe këtu do të jemi me të ftuar të tjerë në studio.